Nata e Kadrit në Zhelinë sonte, zemrat tona me dritë u mbushën, në xhami u mblodhën besimtarët, me lutje që qiellin prekën, me fjalët e imamit Ekrem Hasani, Zemrat tona gjejnë udhëzim, o Allah prano lutjet tona, mëshirë dhe paqe për çdo besimtar. Vëllezër dhe motra, nëse e ki Allahun me viti, i ki të gjitha edhe nëse të mungon gjithçka, nëse Allahun nuk e ki me viti, s'ki furnizim edhe nëse të gjitha i ki kapital në kësaj bote, s'ki furnizim. Allahu duhet ta kemi me vete. Po, si bëhet Allahu me vete? Allahu e bën për vete kur falim namaz. Unë ju këshilloj juve dhe veten time, mundohuni në shpijat tuaja të falni ju, që të marrë një yrnek edhe fëmijët e evladët tuaj, nipët dhe mbesat.